Na café. Melhutin e sosum ba ushtelën sot fertik. Na café. Edhe kësa erdi fundi të qëkjon shte ba ushtela. Ta shofna në ketë hari. Jerë dhe fundi kësaj baushtelës, kjo është dita jeme e fundit, u afrunën dhe pushimët, ishallah do shifna në vendlindje, vendlindja më bretë në ka marë molli, veç për vorin e babës dhe të nonës, ka marë molli për atë dhe që jam rritë. Kaloni mirë, inshallah do shihna mbas pushimeve me baushtella. Ju përshëndes gjithë.